Diskutimet për përzgjedhjen e anëtarëve të bordit për televizionin publik qenë goxha të nxehta. Kjo pasi kryetarja e komisionit ad hoc Arbërie Nagafsi propozoi që intervistimet për ta mbahen nga e mërkura. Kjo superqafua nga Ganimete Musliu e PDK-s. Mënyra e ngutshme për të trajtuar këto çështje nuk ju ndihmon proceseve, nuk i ndihmon institucioneve të pavara, përkundrazi i degradon. Dhe unë nuk jam e interesuar që me kontributin tim të degradoj këto institucione. Prandaj unë jam kundër që nesër të zhvillohen intervistat. Musliu u cakrua goxha shumë edhe me kolegën nga vetëvendosje Arbresh Kryeziu Hyseni. Aq më tepër që po të qytetarë janë ata, unë besoj. Nuk besoj që ata janë pjesë grupit parlamentar të ju, janë qytetarë të cilët kanë kandiduar. Dhe nuk janë pak, e kur të flasë unë të nalesh, e prejka të e qanë durën e me fjallë. Po ty s'të intereson që është i drejtona, unë janë qytetarë, nëse janë antarë të grupit parlamentar të vetëvendosjes, të rego. Kjo madje keq ju kthye edhe Nagafcit kur ju tërhoq vretja.